Rreth 2000 studentë të diplomuar në Fakultetin e Drejtësisë përgjatë 3 viteve të fundit u mblotën në Pallatin e Kongreseve në një ceremoni për kremtimin e diplomimit të tyre. I pranishëm në ceremoni, Ministri i Drejtësisë Besford Lamallari tha se Shqipëria është tashmë në një fazë të re falë reformës së drejtësisë, e cila sipas tij ka ende nevojë të konsolidohet. Shqipëria ka kryer reformën më ambicioze, jo vetëm në rajon, por edhe me gjërë, reformën në drejtësi. Sot Shqipëria nuk është Shqipëria 16 viteve më parë. Sot sigurisht ka hapësira për përmirësime, hapësira për ndryshim. Por nuk ka qenë kurrë më parë Shqipëria, vendi ynë i vogël dhe i dashur, kaq pranë Bashkimit Evropian. Në prioritetet e programit qeverisës, në prioritetet e mia si ministër i drejtësisë, pa dy diskutim, plotësimi, realizimi i paketës së reformës në drejtësi, konsolidimi i institucioneve të drejtësisë dhe infrastrukturës të godinave të gjykatave dhe prokurorive. Ministri i Drejtësisë foli edhe për punën që po bëhet për ndryshimin e kodit të ri penal dhe civil. Puna masive që do të bëhet dhe po bëhet aktualisht me kodin penal, me kodin civil, me kodet e procedurave më pas, me parafrimin e gjithë trupës ligjore të aki komuniter, duke bërë atë pjesë integrale të legjislacionit vendas. Dikur vetë studenti i këtij fakulteti, Ministri i ri i Drejtësisë Besford Lamallari, u bëri apel të sapo diplomuarve të japin kontributin e tyre me profesionalizëm dhe të shërbejnë ligjit pa frikë dhe pa asnjë kompromis.